Ah. Ditë e re na fake e reset. Havoja si në tuk këka. Sholla po punohet naj sen. Hu, ku çfarë dite këka sot? E trubullavt. Kisha flajt, isha knaq. Pa u çu s'po bën. Duhet me punu. Valla për sa spugën e kom varit dje, sy gjigja për më qesit. Ky, edhe mu ka në resh, do farë onrash, pa lidhje. Se mëre? Ani, pej që shoh onrë, e di që më kanë dalë, se kërë e pajsha onrë, pajsha të nisit edhe për i me. Po që sot ka më dalë rrenë. Edhe vetë një onër që më ka dalë, realitet që më ka plotësu është kur pajsha onër që po pshur në onër, kur e qajsha të zabajsha pshur për i me. Vetë që ajo onër më dalë kë për i me. Tjerat ketë, rrenjen, që prom, te, prom e posh onërat nga përzëjëzen. Prom e unë e posh onër, aj në Evropë, dikon ku e shonë sot ato hamumin, a pse që rrenë është. S'ka shansë me po të qysh, i shordë, të dera që atje thërke. O, shef! O, shef! Që ka po shprehime thiraj. O, shef! O, shef! Që është të thërke të qysh? O, shef! Që? Kë po një për i me emëre? Shef, a je këtu? Po! Që. O, pasha zoti kë për i me të gardë. Ku je, shef? Ku je bre Gafur? A je Po, mirë? zoti a gjallia. Po, shef, gjallë, pse? Rrafsh që 128 vjetë s'kom pa ku hupe mëre njeri ti. A, shef, e mora rrugën e Evropës, ne. Haj, me det, haj, ulu. Jepja. Po, shef. A i orën pushim, a? Ja, u ktheva për krejt, shef. Që? Po. Qysh po u ktheva për krejt? U ktheva, shef, se nuk ish Evropa për mu. Po, as ti si kom për Evropën, o, nga për zeza. Po, që ashtë një farë kombinimi, o, shef, po të orë të për aeroportit erdha. Qysh për aeroportit? Që me kufere me kejt. Po, e din ata të shpi si e kthy? Ja, si kum kallzu, doshta më janë bo befasi, shef. As nona, as kërkush. Ja, hiq kërkush. Qysh Gafur, s'po kuptoj. Hiq kërkush se din si e kthy për Gjermania? Po jo, shef, ata din që i kum pas dhe të zaka të magurës. Po? E aj Besnikin a e një. Jo. Nëse Besnikin se një asën besimi e din do të zo, asën një pa i kum pas, ata e din. Ata pe di kanë që jo. Po, ata i kallzova se thash po vi për Kosovë. Qysh ti po vetë për Besnikin, kur s'pe njofsha as vetë, vëlla, kush është ai? S'di qa më kujtua, shef, në ai farë emni. Farë bo dalle. Ku je mëre, shef? Që e unë që to vallahi, pa livrit pi veni, A ke pas punë? Herë kesh, herë s'kesh, herë. Veç mirë, për zëjcimi, qysh kalove me ti në Evropë? A, jum knaq, shef, jum my të punu atje. Qa po thu, bre? Po, shef, kum punu dikën 5 dit, dikën 4 dit, kum punu shumë atje, ne. Ku ke punu 4 dit, 5 dit, që e të tonë? Po, 4 dit kum punu në McDonald's në Gjermani, shef. Kum punu në KFC, atje një 3 dit, qështu kum punu tani ndërtimtari një 5 dit me do shqiptar, kum punu shumë atje në shef, e që ata kum bo pare, shef. Po, shkret, a je të li vetë që e të thonë? Po, be shef, pse? Po ti veç ka 4-5 dit pas ke punu, ti kun rrëkës pas ke mujtë me mri me marrë, shkret. Po, s'punoj në për rrogë, shef, ti e din. E në zezën, atra ke me punu kështa, kishe vakt? Po, gjithën e shef punojsha, që ata i kom bo do pare tube, thash, ta bojmë një farë biznisi. Do pare tube? Po. Çfarë biznisi? Më kujtu, shef, me ta ble këtë biznis në e shet. Qëllim biznis? Që ta në servisin krejt. Ti po të me ble servisin të ama? Po, shef, unë. Du më bo drejtare, shef. Drejtori i biznisit tem. Po, ti si dush për në apet këto. E dy, se pas ke pare tub ti. Po, ke e pru kum Gjermani. bo, kum bo, ka gjanomin. Sa është ti shef, për shembull? Sa po jep ti për shembull, që haj? S'po di, unë s'kom ble kur biznis, po. A shumë s'kum shit kur, që ata s'pe di sa me thonë, hajtë sa, sa. Sa mund është me dhonë ti? Shef, 400 euro? Qa 400 euro be? Po 400 euro, shef, këtë biznis me brusalica, me qelca, me macinën e lomjës, a e ki hala me krejt, a e shet? Po, po, krejt, krejt i kam. 400 ata rrokë me shit biznisin krejt. 400 euro. 400 euro? Po, 400 euro. More kështë po thu 400 mijë, qysh 400 euro, bre, pa je mirë ti. Po, boll janë shef 400 euro. 400 euro veç ndriçimi kum shtive tash. Ani këto merri ndriçimi mu s'më vynë, se në veç ditën punoj. Qysh be veç ditën? Po këto merri s'më vynë veç kështu, apo e shet ata rrokë për 400 euro. Po jo mërë, unë veç shembull e mora, ndriçimi mu ka bo 400, se para me në tjerat sa janë bo bre. Veç ti kamin që i ka marrë për më nxe, 700 euro mu ka bo për me nxe këtë shpinë, po ti, a je më Merë kamini se në tash vera s'më vynë shef. Po nuk e shes biznisin, a ti? Pse mëre nuk e shet? Po se kam për me shit, po do me punu, e qa me punu në tani? Jo, si ta rrokë shefën e më kujtu në aeroplan të zbrithash hajt vit ta bëj këtë ofertë. Leva mos baj gore ka Menoj e mirë, mos u përgjigj më Po guti. s'kam qa me menu, nuk e shes biznisin. Po ti gjithë gute sheshe. Qa kin kufer Allahile, qa të se zhug më bo që të para syve. Jo, se di që ka shef. Qysh me se di? Po nuk e di jo shef. Se kum qelë. Qa ka lidhën si ke qelë ti do të me ditë që, qa kin kufer bre? Po nuk o kuferi e, më shef. I kujna ke kufer? Në aeroport doli pare që kjo e mora se s'kisha ko me pritën atë më sjell. Qysh me, e ke marrë janë këtë kuferin e huja? A, s'ka gale shef se dhe ajo kon shumë i vogël, nuk nxike kur gjo që kish i madh, nashta më kryn punë. Cili u konë i vogël me që të fol? Kuferin tem që ju më nisën u kon i vogël, që kaq? Po, këtu, kur erdha, do që ki pare e mora dhe u nisa, s'kam Se s'kishe vakt me prit të tonë. Po s'kam kona shef, ti e din që unë gjithë jam punëtor. E qa ke pas në tonin? Aty s'ka pas ku gjo është një ergan edhe një stik nonës, ja kom pru për Gjermanisë. Një ergan ja ke pru nonës për Gjermanisë. Po shef, Në kufer. po mëre. Kush bja mëre ergona për Gjermanie mëre ka për? A, Se ke pru naj haleta, naj diçka me qelë, naj biznes. Po më kujtu në aeroplan, shef, thash ta blej këtë biznisin. Po s'ki pare mëre ti për biznes, po lej foret porzët, këshër mëre qa ki në kufer mëre, po vin policia po na allakotin këtë. Jo, se di asën që ka, shef. Qa janë këtu, ka fër? Ku, ku do të thesha fëmijëve ku kanë shef? Po ti s'ke fëmijë, ka fër? Ku, ku, ku. Që që brek, qërë? E, mëre shef. Pas ka gjithë shka, shef, këtë. Po ko mëre se ku me ditë, tash ta njëri ko 4-5 fëmijë, ja pas ke marrë, ja ke marrë teshat njërit be. A, së më bojnë këtë shef mua. Më për pak s'po të bëj kanë. Veç po do kam i ngushtu pak, le me teshat me Zotit vrap shkon në aeroport, kthej kufirin me rretonin. Jo, jo, valli mirë ky shef, as të teshat i gjuj tani kufirin mjet fol. Ose që jam këtyne të zo, kam magure, kanë kallabllak U, fëmijë ata. bani me aj besniki, besimi, besniki, ata e kanë ka 3-4 fëmijë, shef. Nisa me të veta do me nejtë histi kë ke orë për krejt. Për krejt jo marrë, shef, a ki në oferta? I kam një dy oferta që tash. Çfare? Një është me të qunë rratë songs, një me thonë apo vje me punu të ënë këtë. Po s'po di be, shef. A di naj bazano ku jem në mesi orti? Ja, s'foli me ta. Pse? Ai që më pa qu atëhera, po thumë. Po qaj bazano ku jem, po? Ja, s'foli me ta. Pse s'po fol? Ja, kum lyp do pare borxhe, s'mi dha tani nuk i foli mo. Për sa pore s'po flet me të? Po, janë është një 35 euro, unë vyshin një pata lype, s'mi pa të dhonë. Për 35 euro s'flet ti me të? Po, shef, unë jam i vendosën e kur tham jo, jo, po, po. Vendosmëria jote. A ti dho 40 e nisja fol me të? Ani se këshyri, shef. Ani veti të shpia më kallëzëm, pra po ta rrok për 40. Ani këshyri se u bo ka gjani kohët për 40 s'dia kam kohë. Gafur, në ka ardhë për një me, të me nejt. Jo për një me, jo marrë. Ke vendosë do me mos me shku më. Se lëshojë në Kosovë, në shef, ti e din. A po do me punu e këtë të une? Po i Unë kam nevoj për punëtor që do me ardhë me punu, je i mirë se ardhë, të kom thonë gjithë derën çelë e ki. Ja, faleminderit shef. Ani unë rrogë shef nuk du hiç veç 700 euro më jep në muj edhe s'është problem. Qysh? Rrogë mos më qit kështu hiç veç më jep ka 700 euro në muj edhe barabar jim. A të mësun atje në Gjermani qështu a çka? Pse shef? Qysh rrogë nuk du hiç e më jep 700 euro në muj, ti hajgare po bëna? Po ani shef, pse a s'bëna? Jo, jo, s'moj një 4-5 mujt e parë, s'moj me dhonë rrogë se Jam të maru në shpinë katon atje, s'di a keni i, tre jo. kat, shef, e, me po, shpinë tre kat atje me tre bazena. Të maru në katon. Ja, ma po ti ka ke shku për s'pe dishe. Vinë tre bazena, se këtë kanë një i kanë. Jo, unë me tre bazena e kom bo, një, një bazen e bëj me ujtë nxehtë, një unë me ujtë ftohtë, një unë pa ujë hiç. Tre. Po, po ani që ki me ujë nxehtë e të ftohtë, po qaj pa ujë, qa po të vynë qaj? Qysh me qa po të vynë? Ha? Grus pja marre ato se s'di natë gruja. Shef i fort ja. Po normal, pse apo më në ti budallje më na? A, një Me, me lanë më lakë një në më mytë, si në ujë të ftohtë, si në nxehtë mytesh, a kur s'ka ujë s'ën mytet. Bravo, shef. Do të me grunë. Ani, mirë, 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 e qysh po mirën vesh, a e bukën, a ma heka, s'ma heka. S'ta hekë me bukë në furmën e marrëm si gjithë. A, ka hala ty boreka është të shita, ja? Jo, e kam çelë, e ka çelë një tjetër ma poshtë. Ani, u Një gru e ka çelë atë. U bo, po s'e ku marrë uniformën. Jo, të që për uniformën e ta gjojë, që shkon në rrëvë që atje, lekit farë kuferi, edhe në rrëvë nisja me nere. Me kanë mi ndrua, shef. Me nënën teme nde po hen aty në rrejnë me ta. Jo, nashta nuk më bojnë se ajo i kanë të tjera tesha. More në rrëvë, tesha atje në depo merri ku kanë nejtë gjithë, që të e heqi veshja të tjerat, që kjo në rrimë. A, uniformën, shef. Uniformën de? A, u bo, shef. Edhe heqe këtë farë kuferi për këtu, i po vje kush për e gjonë se pas ke villë. Nuk e kom vjedhë, shef, po veç e kom marrë. Po qysh s'e ke vjedhë, po e... Ka pe mëre ngre, mëre, qa pe, qa pe që për para? O, o shef, poja, poja veç pak. Qa po do bre? Hajde veç pak. Shef, edhe diçka sa si më ndrru me të vetme. Ha? Po po më vjen keq, diqysh po ngushtona, s'po di qysh m'ja nis. Po t'jam thirrë më vete, s'ka të shë më në këtë. Po shef, po më vjen keq, diqysh në telefon, kum pas me të thirrë, po thësha mi merte. Që i të thonë në Gafër? A të kujtohet shef ditën e parë të punës kur pata ardhë atëherë me punu? Para kësjovja? Po. Si të patë që bazanoku jam? Po, i po Po, mëre që s'më kujtohet? Unë patë në ranë që të njerën në gjashtë kanazit, mos mi ke gjetë. Çka? Një herë më kanë ra, kum pas me thirrë në telefon, po thësha mi merti me të kallzu, mos mi ke gjetë, Allah ide. Qysh me, po, si se s'po të vjen marrë me për një evro me gjithë këtë llaf me bo bre. Po, shef atje në Evropë për 10 cent, paret e veta i pi lyp këtë vetas. Kur do me mledhë me anë mëre ti? Pse më shef të mijat, më Po çfarë një evro më si kom lyp as ku është se për atë një evro po i shkon rrëm dash me punu. Po, bo, shef. Po s'më shkon euro, a, a ke gjithë këtë një evro. Hajde vesh po ndrrona dhe pja nisëm punës. O shefi ndrrova teshat. A kina me varit shef që tanë? Kanë? Që ta ospugin me dy ospuga, kina me varit? Ku e morë më në këto? Që aty mrena, thash t'ja nisëm me punu me një herë. Po e që mëre që ato, bëllë mirë ka kënë rru, po e që ospugin atje se s'ta vinë. Ja, ky shef ish i mirë, veç me varit pak, s'ka shumë. A me lonë atja? Le që ti ku e more? U bo, shef. Ua Gafur? Po, shef. Po le që aty hajde që ka se po më vynë. A, shef. A pja nisëm me njëherë, shef, a? Normal që pja nisëm, shta që e bo tamam për punë kështu. A, po më rrinë mirë, shef, teshat? Fort, po, po të rrinë mirë. Shko në mengele që të farë haleti do të mja lidhë me qëta telat bima qka. Qa është mengelja, shef? Mengelja ajo që rrinë haletet të të që i kop. Qa ajo që ka shtrëngua? Ha. Ajo atje, që? Vesh me ta pru këto? Bima që ka qatë halet që janë mengele. U bo, shef. Krye po bjen kanal, po të thonë 7 që dresin. Pera mëra ma që e të bo e Gafur. Që, që, këto, shef. Qa po rrëpllan më raj falë Nuk po del a shef. Nuk po hekët. O, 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 qa je të bo, zur, të të vërov, qa po bo në i lëp? Po tha mëre që ata po s'po heki qyre e ngriha. Po ju, mëra, ashtu për e me nuk, po zdredhe me ngelën, o, zur, të të vërov. A që ashtu duhet shefa? A, letë ku ka e mësova tash. E mësove, po? Po, shef. Ku ke të këput bodolla? Pa Po, di sa nuk kushton del bre kjo- kjo? Po nuk del kjo, shef, në e ngreja. E, lë, po, lë. Të pas ka hargjua, shef. Merre fry do guma që atje, hajt. Që ku i janë? ki një tri cu, po që atje fry. Qëtu jashta? Jashtë, po. U bo, shef. Hajde, shef. Se e të bo, bre, Gafur. Të punua, shef. A, o myte. O myte të punu. Gafur. Më janë gjitë një kerrit, a? Na. A ma janë gjitë? Prit bre. A s'kena më janë gjitë, a? Me janë gjitë, po. Po ja këna nisë tash edhe me lepit guma. Me në gjitë, a? Po, me në gjitë guma. Po, qitë gumë duhet me ja gjetë venin ku është e shpërthyne. A kina ide qysh mund është me zbulu ku është e shpërthyne që kjo gumë? Po vesh i qetë ujë, o shef aty qetë brra si flluska. Ku i qetë ujë? Gumës. Ha, Qyre qysh? qysh? Kape? Me spreja? Rani qetë që është në për këta, edhe e këshyrë, ku bën bzzz që aty është e shpërthyne, do të me lepit, edhe me janë nxit njerit në kerr. Qashtu Hajde. thash edhe unë, o shef. Ha? Qashtu thash edhe unë. Hajde, hajde, gjoja venin, ku o? Që tash Nale, kjo... mos u gët, nale, stërpi këshyre, a është që aty, a po bën bzzz? A po bën ajo? Jo, jo. E, qa është ranë shka? Lagë ranë. Ha, Ha, që të Ku? shef? A o qëtu, që po qëtë? e që dërën? Ju, shko ranë, ranë. Dej të gjojsh. Hajde. O shef, më do kësi frizer, kështë të i qitë kësi mja prej flok. Ej, fshim, ej, fshim. Qashtu shef, po bënë në dhe atje, pi presim flok në Evropë. Kur t'ja qilë shuj, bën bzzzt, po këqyra po bën dikon anë. Qe, shef? E pas ka një birë që të. A po bën bzzzt? Jo, s'po bën. Së është aja? Tjetër kona? Tjetër, ren, ren, shka këtë lage. A kena për sot me kry këta na? Po gjithë qysh. Edhe, edhe mësën, kur s'jam unë këtu, i merë që shtë ja provan ku po rrjedh, Janë gjetë një këcin edhe janë gjetë gume njërit. Po na një këcin me janë gjetë? Gumes! A ke nisë një këcija po jep shefa? Po, pa kum kry për doktor tash edhe një këcija po jep. E infuzion a ju jep këtë në ju? I një këci kush për thejet i thëjnë asaj që do të më jam shel biren. A po a e mësova shef, se harroj mo. Kqyre më ti veç je galok s'pe kontrollon hec? Po, po, qe shef? A që të? Çka ka aty? A po bë biz? Po më doket po qet flluska. Ja, ja, s'është aty, ja. Lage, ren, ren, e lage Po e kejt. laga kejt a shef. Kejt lage. Nashta është e në gjithë mëre shef. A që t'ja, që t'ja do ujë mrena një me, pi mrena në shpi, kur del kështu ma lage edhe për mrena, qa është? Ma let këta kur ta pi mrena në shpi, kur del e sheh me një herë këtë se ban flus, mo mëre mu, ban fluska. A ty të rroki shef a? Mu më rroki. E laga kejt, qa mi bo tash? A po, a po vën, u, a di qa bën? Kështu a problem me ditë. Shko fryje pak, sa ma e fryt, i jep zor ma shumë bën bzzz. U, i dalin atë fluskat. Fluskat i dalin, shko fryje pak, atje të veni, e kur të frysh tani e vren. Hajt ka dole. S'po njët kështu be shef dikën. Ja, ja, do, ka, do të me fry shumë për moni. Hajt, rupi thënë kom. Drejt, shka që shtë, hajt që atje. A, që të është? Qaty, qaty fryje pak. Hajt, gafër. Se më plase. Fryje pak edhe e vren ma fort tani ku për rrjedh. U bo shef. Po gafër, Po, veç shef. një ven fryjet aja. Po, Po, O shef! Qa ki o ladik, qa u bo? Shef! Ha? Së pja gjojbe me fry, shef? Ventilin a? Po. Në bandazh e ko? Pas bandazhi se paska. Kqyr, kqyr se e ka në bandazh. Ani, shef. Kqyr ventilin në bandazh e ko qaty. Uaj, lyp! Po t'ja peshe që s'ka bandazh hiç! E qysh me fry? E qysh de? Bire ka! Ti a je budall në unë një kojsha. A je lyp. Po qa mi bo, shef, a tha fry? Qysh, qysh e këqyrsh e ku për rrjedh që shtë, kur kjo s'ka bandazh hiç. A do të me pasë bandazhin, a? Po do të me pasë bandazhin dhe kone e frytë, se nëse sa e frytë të nuk bëmë. A, u menova që qeta si flluska. Po nuk mundet me qitë se s'ka ajrë. A, u bo e, S'ka. e mësova, shef. Pa bandazh nuk fryhet guma. O ti, lyp. U bo, shef. Se unë me qëllim të dhash që është pa bandazh, veç me të qyrë që je të bo. Shef, a e loti? Jo, po, t'ja u lyë dhe ti. Jo, jo. A me hek tash? Heke, heke për këtuit. Qyre kjo po shkoj ka me ta, shef. E, sa ti e poja së të, ej. A? Le gumën e poja, bre. Jo, se lo, pse? Poja, bre, që të. Qa, shef? Qyre. Unë e po shkoj të një të zakia me si ka. Në magure, a? S'ka më në të zoka magure, ata tutjen. Ah, po, shef, sa Këtë harro. dyja e si kem të zokat magure. Po, shef. E pefsh. Të nga tjeta. Po shkoj për këqyri se një kërë diçka alternatori s'pi bën. Po. Peshti që të të kanale një kërë ka pru një unë një Audi. E shtina. Nga më që pa fojle më s'më trëllav. Po. Veç janë zjerë bësh punë pëndi. A more vesh? Po. Kur të vitën e këqyrën bashkë. U bo, shef. Më shumë rri këtu pa lidhje, dhe të vijën e që ato heqe. Jo, më në punoj më stanin. Jo, jo, ti nga jo, ma punëtor, ti veç, veç nona si e ka folë, tjetër s'ka këtë. Mos e vano shumë, o shef. Më njërë më në po ta bi, për i të thonë. U bo. O, shef. Hajde, A je tranu more me sabah, shef? O, s'jam tranu, bre. Po qa je tu bo, shef, kështu? Qysh bre qa je tu bo? A pe pren këtë pemën, a? Pe prej qërshin, ti ajet kam she. A, mu do kësi pemë, shef, që jo. Po qërshia pemë është do ka për. A, po, a? E pse pe pret, shef? S'po kam qore, pe prej se shtek që i përjetoj në trauma si të vjetit s'kam. Pse, shef, qa bëjke kjo trauma? Nuk ka bo kjo trauma. Po kush? Po nona u kanë hypë, mi më rritë qërshia u roshë të në kuët s'ka ka me në lëme pa të bo. Ku, s'peshon nona, ku? Po s'është që tash, po vjetë kur ka pas qërshia. Vjetë kishte tash u hypë ti pe pren. O lëp, vjetë kur ka pas qërshia, u kanë hypë nona mi më rritë da. Aha. Edhe pi në alë t'ju rotë që të e ka thy komen. Of, of, E s'po du si vjetë me përjetu të njëjtë sen se e di që ajo maraklin qërshia hyp apet. Ah. Pe prej krejt edhe s'hyp ma nona. A, mirë, shumë Plus qef. më pa të mbo thi do thmi, të bija, non stop që to la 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 to nuk rama që ty ben ka nuk. A, mirë, shumë, a vrajti shumë komën, shef, nona. Ja, e ka thy marë në kohës ka këto që... Ku, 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 shef, ja gjina shumë. Po më dhimi. Ruje më e burë, po ku për ras kryt bashkë që të jam të prej, o, kali. A po, shef, ani se që shkova se që erë dikush, o shef. E, që, që, po, hajde me lekton, hajde punojmë. Ka merë me myshteri atje, veç të prej stoj pa vi. Ha! Ha! Se ty ben tje hyp, ma pff, pff, më hini mari ma unguj. Sholla së më shenë nona se pasha zotim gjumën e se pinolti, kur të më shenë. Po qa je tu bo t'plasën sy të djali jem? Pe prej! Ty ben tje hyp, më! Po di mëre qa mi kona mua të qërshia. E di që ti kona po s'ka me ti kajt. Mo, shkoj ti blej një gajbe han. E me hyp ti mo këtu ju. Ka shtype, je hyp mo. O, shef, hajda, u ktheva. Ku ke marrë me qëtu ti? Qëti kerrit e shef. Cilit kerr? Qëtina. Po kush tha more m'ja hjek këtë këtu? Po t'ja tha me ndreq. Çile, çile huben, çile, dil, dil çile te dera atje çilet. Po. Kom, go. Ha, shef? Po qa ke bo more, ko more, bir nënës që ja këthen më këtu në vend, ashtë. Po, hajde, shef, mos u bo marak. Qysh me mos u bo marak, po, qysh me ja kthy në vend, gjithë të sene ja ke hjek, bre. Po, një shef se edhe mos mundshëm ja kthy gypekin e kishtë madh i shtin gypek. I nxem gypeki, krejt këtë. Që tu më ja shtin gypek atja? Po, në gypek i shtim. Ti i ke hjek për këtu dhe më shtin gypek? Po, shef, po këtu të prunë që të. Gotë më e gjoja vene më, gotë më, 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 më s'djene me ti gjithë në tokë, haletat me që që ke bo? Ja e provova, po s'po nxen ma shumë, shef. A një kapë për shefit i këtë gjuj gypek më s'ti gjotë që të? A ti shtin gypek, pra. Shtini? Që që ta një nxen ashta, shef. Ku t'ja rosë, të shkuë, që me kry, me kejtë. Këto vesh tepër jënë, shef. Qiti për masë të hajt? Në gypek për shti. Ku, ku, sa senet ja kanë zirë, ej. Unë për tri javë, që të s'kësha mujtë mi çmontu. Ku po njeri smut është. Shef, hala këta në kishe. Qa ko? Hala e kishe këta në mu, mu luhat. Edhe atëherë kër e kom posë ku kom për mu zëvot ti. Për shka kjo, shef? Po kur të kime hi nër kerr me ndreq naj sen. A, po, e mësova, shef. Hiqe more, hiqe more këtu e që më vje për i gjonë, hiqe! Që me një herë, shef. Ku? U, smujti e hajtë. Qe, shef, s'ko mu. U hargjun. Thësha që i nxen ke në gypek të. Qa mi thonë ta shtina une? Vesh i thu të ka bo që ka shporë dhe kur gjë si thu. Ka po dhez kë kë? Nuk e di jo shefën ku e di e dhez as dhez. Gjithja bandoshin se i gume tani. O boshe. Të këqyrja për i dhez. O mirë! Qëllë më gypekun! Oj, po dalëm! Gypekun pshel ma. A? Pshele gypekun! U bo, shef. Veç pak. Nuk e pas ka ku më në shef. Lemër atë bicikl pshel ma gypekun! O, mirë! Mirë! A po bën shef mirë? Shire që derë. Këtë dritat ja pas ka dhezë, krejt, si pishe vitit tri kë ka bo. A, s'e di unë shef. Ik t'ja loqë atje të thëmë se këna prik, hec. Të rrej. Po bjen kanal. Ik, ik. Çka bone ka kesa të vanova, din që kena pas me dalë në shopping, 100 herë të kum thonë, gjithë po vanu, si po del me shokë, s'din mu kthy te shpia. Edhe, çka u bo tash? Qysh ka u bo, a din që kena pas me dalë, më la pa dalë në shopping, 100 herë të kum thonë, mos e vano, mos e vano, ti si del s'din mu kthy mo. Nuk di qysh m'ja bo me ti, nuk shkon më këto. Mshele more gojën. A nite, kuna petu mshele gojën, a din kuna jetë të thonë, a din që më kimu. O ej, mshele gojën edhe u kry mo. Unë që shtë po tham, nuk dal më hiq, n'desh me dal, n'del, me dal, mos del, u kry, a? U kry. O, shef! Se je tu bo ka për? Se je tu punu, shef? Qysh po punon, ça je tu bo me këto dona? A, jo, veç kesh tu bo muhabet, burri me grujën. Cili e burri, cili e gruja, la hile? Që kjo gruja, shef, që kjo burri. E ça po thojnë? Kjo gruja është tu i thonë këtina, pse u vanu kishin pas me dalë në shopping, kjo tha veç pak se qëtash kthena, e tani kjo qështu fol këta në kohën, kjo tha në rregull nuk dalëm hiq. Të kisha pas si trunin tam veç nja tri ditë me pushu me u knaq. Ja, Mos me menu për sen, hiq, rraf. Dyz! Nuk të ban ty, shef. A po ma jep ho trunin të nja tri ditë veç, po pushoj. Po nuk të ban o shef. Se tjetër numër e ki ti Unë e kam numër tjetër, ti e ki tjetër. Ku po i shkreti? Se tha po bëj llaf. Me këta, burrë e gru. Po, shef. Gafur? Po, shef. Allah ile be që se po mënojna me dritë. Hmm. Qysh të dokt Evropa, Allah ile? Po e mirë be shef, mirë në Evropë, pasi në Evropë, krejt jeta të nga atje. Vin tramvaj, treni, aeroplan, janë e krejt jeta të nga atje, s'kishe vakt shef as me hangër bukë. Shumë nga ngarkesë e madhe. Shumë e ngarkume Evropa, me qene, me maca, atje pju doke interesant me jetu me qene, me maca. Thash, na kur kena jetu ashtu lopë n'kat pare, njerëzit n'kat dytë para 200 vjetë, ato i kena kalu ashtu. Ma, ato i kena kry na ato, Po, shef. me rrnu me gjo. Po, E Allah ile në so vena ki atje ku punejsha, qa punejsha. po, Kum punu në shumë vena, o shef unë. Një herë, ku ke në McDonald's, kum punu një 4 dit, as di sa. 4 dit McDonald's ke punu? Pa ja do hiq, shef. E, pret të Gafur, Që aty në kuzhinë, pak e një majsha mi bo gati, atë farë mishna, sallatat, atë senet, sosat. Tani pe atyt? Pe aty tani të më thirri një, një Tezak i Magurës, a pe din këto që i kom pas këto? Po, po, këta tezakat e Magurës ti. Po më thirri me shku në Zvicër me punu. Qa punove në Zvicër? Edhe në Zvicër që aty si njëj tha... Burger King. aty. Burger King, po, she, Burger King, edhe aty që ashtu si njëj, diqysh punojsha, edhe mirë aty, edhe aty kom punu një tri dit, po. Tri! Tri dit, veç kur telefoni, tërr, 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 një Edhe? telefoni, u më thirri një, një nip tjetër. Edhe ai me punu, Ku me punu aj? ai tha në mal, tha ki me punu, veç me pret dru, tha. Me sharri dru kështu? Po, me sharri dru, vrrr, vrrr, sa mirë. vrrr, vrrr. Shkum na një katër veti na konë ekip, prejtëm gjithë ditën, kur u kthym, shef, mirë njoni 20 metra, njoni 22, njoni 23, qështu. E ti? Unë e veç 2 metra, shef. Pse të 2 metra ata kanë 22-3 metra be? Po, shef, se kum ditë që du të me dhezat motorin, ish aj me benzin, unë e veç kështu, që shkum prej kështu gjithë ditën. Po, shef, e punë e ronë, aty e lash. E ronë, vëllai në mal është e ronë, bile mos me rre, mos me të dhezë shorra, shumë e ronë është. Tani të më thirri apet një tezak tjetër, shef. A e dini kajt është aj? Kajt? I Leletiqit. Ku e ke leletici tash be? Qaty be kapën me magure be shef. Më thirri në Francë me punu, tha, liftat m'i fshi. Liftat? Po. Ata liftat e banesave që i ecin m'i fshi edhe m'jav ly ata zinxhirët, mos me kris. Zinxhirët a sajlet a burrë? Sajlet a, qa janë qato, krejt qa janë zinxhire, sajlet. Sa punove aty? Aty kom punu shef një 16 ditë, po. E tani pse le? Po më qiti ai shefi pi punës, s'di unë boll mirë punojsha e fshisha, çdo kat liftin e fshisha me xhokere e lysha të Qysh me liftin çdo kat, se e të thonë nga fërë? Po dhe shefe merrsha xhokerin, kofën aty, katin e parë e krysha, dytin e tretin e ajo banesa. Liftin e ke lanë çdo kat? Po shef. Po një lift ata është aty, ë, tullë. Ja, dy janë konë. Dy lifta janë konën. E qashtu i fshisha në çdo kat. Mo trollan, dy lifta po. Po? Po nuk ka pos lift çdo, çdo kat. Që ky lifti që ai katit parë, deri në 10 i shkon atë 20, a edhe kthehet e push. Ti u du veç ti lift me fshi, jo në çdo kat me fshi liftin e njëjtë. A po, për qata më paska qitë pi Po për qata dhe të paska qitë pi pune. Ja, shef, unë u nalke çdo kat ajo, në trak dera, edhe thësha kush po ma fshin atje gjysë përpjetë, valla. Po po se ti përpikt, ja krejt ja hec. Ajo më ka thonë në çdo kat me fshi edhe liftin edhe ato në, kom fshi shef se pas na ditë. Në una si shesh aja, a boni ma mirë. Mirë, tash hala s'jum shku a shef, tash na këshëm do të me shku, mirë, këna folën. Qysh me si shku hala se e të bo? A, shkoj, shkoj tash, shkoj mirë, mirë, mirë. Ka thonë mirë, shef. A folshe në telefon e erë me nunën? Po, folsha. Qa mirë, mirë, ti ke mirë. A u mërzit, ke shkreta. Po qata vendosa, shef, edhe u mërzit, shef, edhe vendosa me kontribu në vend tem këtë. Kontribut madh bën ti këtë. Po jo, unë erdha me ble biznisin, shef, po ti s'ma shite. Jo, s'ta mrrini për pak, vallaj. Po, se... Për 300.000 euro s'ta kam mrri. Po, unë kisha ble, tani kishe punu ti apet këtë, po apet bashkë jem, shef. Bashkë dhe jena apet? Po. S'di të kry shpin katën pare s'ki. Jo, be, s'ka gajle, veç qato 700 euro mi jep edhe në rregull. Po. Po, dhe dhe lloj me së mjeti. Po, jo, shef. Pa pare, punon veç me t'i dhonën e 700 po, euro. Pa po? pare, pa rrugë, pa kurgjo veç mi jep ka 700 euro në fund mujit edhe në rregull jim. Qa ki tu bo qaty? Qëtu do alete tu i drejtu, shef. Ka për edhe që ato gjoja verën edhe lidhë më me atë farë të gypin e vetë, se kom ja zdrillë, s'tash një Qëto më? Gumat. A bon qështu shefke? A qysh? Hajtë fry këto, apo më në shpia sillë? Fry, fry, Ja, fort! s'po sill ka shef. Fry, mëre! Po, ja, Se s'po sillet? Nuk e di. Që në shem kjo. Si do të veç mi fry, do të me bo pak... Si femi flokëve. Ja, s'po bon. S'ki takat ti. Po pi fryn ti, shef. Jo, s'pi fry, as jetë se kam. E? E në gjithë kompresorën e fry. Ku o kompresori? Që që t'je? Hajde, po. Oh, oh, oh. Ha. Ah, fort e paska shtërgu, bre. Gafur! Gafur! Po, shef! Po, ja bre? A, be shef, gjithë po më pengon. Qa u bo tash? Qa pengova, pse qa ke tu bo? Se kesh tu këshyrë qëtu. Qa po këshyrë, bre? Kush o ky farë lope? Ti jo, shef. Pse? Pasqyra! Pas, kishe telefoni më në kiti hongë dres si sytë. Jo, pasqyre kesh... Kishe më në pasqyre më e, që më e le pasqyre. Shka bëmi ato donat? A pe din ato? Kesh tu këshyrë, shef, a ju më bo pa nën qetha, ja. A din ato donat njëna që i thejshe ti është gru të fuën njëna burri. Po. A, që e qelshe. Po. Që ato si burri, bimi. Ajo që i fol ma pak. Qa, ha, qaja që fol, ma pak bimi se s'po mi me zdrejt një qëtë. U bo, shef, me njëhera? Jo, me 13, në po me një herë, po më vynë, po shka bere. Jo, të varof, taj zët, të varof. Po, vrove, gafur! Unë qështu gjithë drytë, shef. Qysh, më e për shkurt, ja s'po ki, ja s'po të ma toka, veç kanal me hija. Ku po kësh? Shu din nalë, ama durën. Unë veç një herë me rotë që të kërshish apo ky, si lastik, Allah, shajs po t'ja le. Ku? Deri më Ramadonat? A me pru, shefa? Jo, bënë një pauzë njëherë. I gjeta, shef, që? E, mëre, shef, që sa i shpejt jam. Po, zoti ja vrove. Po jo, mëre, shef, unë jam mësu gjithë qështu bilëm atje një herë në Gjermani, kom ra pi 12 kat pi skele, të ra, kështu, pak para, shef, unë ka dalë gjumi. Ondër isha kon, shef. A i gore e ka ba me mua, qa? Po jo, mëre, shef, për një me e kom pa ondrën, kur jam kon në diasporë që të... Ra pi skele, ti ati. Po, pi 12 kat, të dasht me, me ramë Pas ke pështu për pak. Po, shef. Ej, lume ti përmend tua. Lema mos marrë si të bateri, mos e arzit marrë baterin. Kjo shef, këtu me mdusht, a? Po, edhe kjo është për natën, ose kur je në terr dikun. Ani u bo, shef. Ku ka mirë m'ja gjitë biciklën, shef, kur po shkoj në shpi. Mos ma qitë më në sy. U bo, shef. A e ki gati, o shef? Veç edhe qëto bre kam e hekë që. A po shef? A po Mira bre, shef, o po shef? shë, po shë, po. Po s'po kam qa shë. Mos e go, shef, ka dalë dalë. Edhe jetu ma një muti fort. Nuk kam qef ka dy vetë, mi shti durt atë, më përzi. Po s'ka punë këtu për dy vetë, normal. Po, dë shef. Ti kom lonë kompetencat e plota ti. Po, po, faleminderit, ta di për mirë, si po mi lenë kompetencat. Sa e madhe ku ka kjo drita, shef? Normal se 200 metra rrezen e veprimit e kam. A me rreze është, a? Po. Po. Qështu kur vjen e merr, 70 euro i thu u bo. U bo, shef. 70, 70. Po është zoti që që dy ditë po mundohna me të vetat, a janë çdo tesha tua të kuferit që tu i kesh ti a? Jo, shef, në kuferin të shpia kam, hala se kom qelë, bilëm. E që janë këto tesha këto? Tuat janë, shef, se di. O, i kom lonë për mi fshi dur, valla bëhet dalë. Jo, se ato hala se kom qelë, shef. Qysh be se ke qelë kuferin, a je budall ti a? Po, nuk o jemi, o shef, një me mu ka kujtu sot të orë në mëngjes, atë kuferin që kom harru në aeroport. Po? I kom pasë do pare, më në shef aty në atë antiestikin, në atë farë qërshafin, a që i thojnë aty? Në astar? Në astar. Sa pare? A i kom pas, një 700 euro i kom pas. Qy, 700 euro e ke shti një astak në po, kufer tonën? Atë kujtohet që kom pas mja pru nonës, bilëm nona u mërzit atë farë jergonin, u konë shumë i mirë me lula, me shku me këshyra, ta mërmenja shef që u të sila i halon aeroport. Kuferi. Kuferi jeta? Po, garant që shaj të sillë, është atë ditë shka me marrë dikush sillë, që ashtu aj. Ka shkoj mas orarit punës, mos pe gjoj aty, bilëm ja qaj qatë jergon. Parët edhe mos kofshin, s'ko gale, parët shkojnë e vinë, shef. Me rëndësi më ko njeri dhe jergoni aty. Po t'ja di me që dy jomën aty sa, sa here kanë hije këtë kufer për aty, bre. Po nashta se kanë pasë, u koni vogël, shef. Ky është shumë i madh. Por zoti mos ma lodh kryt me sa sen është ja blej unë një argan veç më kallzon çfarë lulash ka pas. Ja blejm një argan këtu në unës ja që rrej e thuj që e ku marr në aeroport jargonin, unë e po ja blej. Jo, sa e shkruaj ke made in Germany, shef edhe i ka pas do farë lula interesante. Të së në shef. E tash që po thu me bo? Tash po vazhdoj me punu, shef. Ani puno, hajt, hiqe. Mas orarit shkoj me këshyrëm. Shkoj me këshyrëm, nashta është ka sillet kuferi jo talon. Shkojmë bashkë. Ani, shef. Ka pesto që ju manina? Që ta kenë vend? Që to, hiq ma pistuj. Rrë për rrotëllën, e i përzin këtë aljetet. Kjo ku ka si me CD, o shef? Me fjoka fjoka. Jep zamen ku s'ka. Përshëndetje shikues të nderuar, sot jena dalë me bo një vox pop ku kena me vizitu edhe shumë biznese, shumë qytetare, kena me ju jep edhe shpërblime. Vazhdojmë. Përshëndetje zotri. Përshëndetje. E kam një propozim për ju. Propozim? Po zotri. Qa po thojnë shef? Po thet, e kam një propozim për juve. Po, Pa propozimi? Thuje një numër prej njëshit deri në 100.000. Pej Numrit një. njëshit deri në 100.000. Thuje një numër, zgjedhë një numër. Po thet me zgjidh një numër pej njëshit deri në 100.000. Po zgjedha shef. Unë me thonë një numër, do të cilin du. Cilin du? 5! Urime zotri, keni fituar 5 euro. Valla shef lopa që je, fort hajvani, po te a ki mene shef, po qysh thu tash? Qa ki me që e të thonë, më tha pej njëshit deri 100.000, e lypa pesin, qa u bota? Po ti fort hajvani shef. A ko drejt kë me lyp një numër? A bën Hajt ti pro, hajt ti. A bën me thonë. Lype ti një numër. Qyre shef qysh do? Gjasht. Urime zotri, e keni fitu 6 euro. E, mëre shef, një euro ma shumë se ti, do të me dit njeri. Ku, ku më i bëdalë? A, bë, a bën edhe era veç, veç? Ja, vetëm një euro. Shikues të nderuar, këto pare, do më thonë, nuk i fitojnë. Këta kë kanë afak prejnë. Miru pafshim. Be, mëre ga forma. Pa pe dim që i vredum. Jo, shef. Që kjo është apel, që ku po shkruan E, O, P, E, L, apel. Po lexohet apel. Po, shef. A di ti që do më thonë sheja apelit mas pari? Jo, se di. E mos e dish, hajde ka. Hajde që të kallëzojnë. Jo, bratje, jo. Ha, për para. Shef, ha? Qëre sheja? Të prishet apeli, ti shkon me lyp pjesën, vjen si ka lyp pjesën, këtë a bën se këmën e, Ku shko është të ajo këtë pjesa, tjetri. shef? S'pe shoh. Po shembull pe bëj, jo kolik, qëre. a, shembull. Këtë a bën jo se kamën e shko të këtë tjetri knena. As të s'pe shoh. Edhe vjen te kë, kë thet nuk e kamën e shko të këtë tjetri knej, edhe do me thonë që ku rrethi këtë. Me apel shkon dita të ditën të sill. Qështu që ku e ki rrethin, Të lyp pjesë. të lyp pjesë. A kuptove furën Mësova, apelit? shef. Çka thash? Sillësh vër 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 edhe mira. Qa Sillesh vër vër vër. Qa Fort e pas ke kuptu. Hajde në rregull është ec. Oh, ha. Ha. Nga flajtë e esaj nonë. A flajtë apo shove? Moj nonë, qa kime që s'pa fletë, që që e tranu kështu? None, a jetëm një mëre? Që i ke që hundë? Qysh e kom që hundë? Po zoti qa ki? Qysh mëre qa kam qeni birit qenit? Qysh e kështë pre qushin? Tani që, për që ta i ke që hundë ta? E qysh të këshin qaru syet e kështë pre qushin? Që unë gjithë ditën të hipe, rrinë e hije, qa hone tash? Qysh me pse me pre, a hype vjet? E, u rrëzove në gjysë taburet e theve komën dy mujtë ditën e të ngone për spitale mas teje. A për vjetë dhe me të shumë spitalin e tyja? Në me paske, po ma paske thu, ka pëzirën me atë qushin paske morë në qofë. Që e tash, qa hone tash në qushin? Qa ho? Në huj qërshia, shkajmë ta bli një gojme dhe ras. Që? Për që ta e kija? Jo për që ata, pro po për që ta. Ku? Ku është ai lopa? Cila lyp, me ne kena shit fill mas ly, lufte lypen. Ku e ku non? Oj non, ai punëtori jem, ai Gafurri, pa po them ku e që s'o ardhë. Hala he s'o ardhë, hala s'o ardhë, kishe për vetë për lyp të në. Po e di mere që këna shit lypën për që e të thonë. Shka u vanu mere kë farë hajvoni? Vallahi pe sa bohe s'o konë këtu kush. Ku, ku? E naj myshteria kjo, naj kush a hiqa? Ja, hala kërkush. Qa ka mujtë me bo i farë djali më? Ja, e si kam, dhe dhe me qenë. Hajde i nonë, hajde më si që unë se vallahi, qërshia çdo të dytën ditë ka i gojbe, ka me ta ble veç, mos me të po që po hyjtë më në ta. Kujto mirë, se qofën edhe fytin ma këshe pa tho, se po hi mrena. Hajt, hajt mrena, hajt. Pa, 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 shkë, au, mytën e farë. Dhe tash të losh edhe me nonën se pak kam në punë me me myshteri edhe me me atë Gafurr zezën veç tash edhe me këto. Shka në mi qa hundë këtë. Po s'ka faj vallahi që që 12 vjetë pa burrë, po i vallahi tepër mirë për rrikja. Tu asha zotë, unë isha tranu, i, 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 isha virë në kanal, që të isha virë. Ku a maraj mut? Nuk ka ndodhë me vanu zi sholla si ka ndodhë me sensën qofë mërë. Boll i keq, o po boll keq u mbledh. Hej, muto! O, shef, ku je mre shef? Që, ku je ti? A je mirë, shef? Mirë, a je tu po sahatin? Jo, s'kam. A pe di sa është ora, di që je vanu? Sa jam vanu, shef? Një orë e gjysë. O, shumë pi bika që jam vanu, shef, a? A të kom thonë, bre, mos më vanon në punë? O, shef, po... Kesh atje me një farë gore e pata nonën e u vanuva. Qysh? Nonën e pata në gara e u vanuva, kom çu. Nonën në gara? Po. Çfarë gara është more nonën? Atje te na në Magure shefi organizojnë do gara, kush pe gjun papuqën ma larg, pi grave. Edhe? Edhe nona është shumë shejtare fort, edhe e çova, mos ta nxon venin e parë, dytin garant e nxen, shef. Nona, po, me gju me papuqe. Po, shef, me dit, para lufte, shef, vike u ko një farë të zoki leletiqit që aty ngat, patar me ne, shef, me bujt patar ai. Po? E, nejtëm në atë lujt në për oborr, kom oborrin e madh, shef. Shumë i po? madh është oborri. I madh është oborri. Edhe na se di çka i na halit, shef, na dy me atë zakin e leletiqit, edhe si të na ka gjujt nona papuqe, ding, të dyrt na ka rrok, të dyve me një papuqe, more shef. Ty edhe ato me një papuqe ka rrok na. Po, të dyve me një papuqe na rroki të dyrt, a di sa larg o shef. Fort pe gjujka papuqen e nona jote. Po, nona shumë shejtare fort, more shef. Isholla e merr prona i vend para të dytin. Po, po, nështë edhe të pari, po që se merr të parin venin e dytë gjithë, qysh ka me nxonë? Qëre? E u vanova pak. Nga mirë se po them. Kësi ho, masi e ke çu nonën në gara. Po? Po ta foli. Mos ndodh më me mu vonu. Po jo, shef, këto veç një herë në vjetë organizon, tash në vitin tjetër në qitë datë, apet vanona një orë e gjysë. Vitin tjetër thuj do të bojnë n'diellën, do të organizojnë, e jo kur kem punë na këto. I tham organizatorëve shef që më ngojnë, nuk ka problem. Ec bre, ec bre, mos u mbledh, ec shko hiqi qaty. Qëre, pastroj aty edhe hiqi qatë paket, mi qaty, që tri ditë kom thonë. Qaton me hek edhe mi pastru dhe mi hek. Kush i ka rrëzu atë sitat e atyre auspuhave? Se di jo, shef, a mi drejtua? Kemi palu një ka një dhe. O bo. Ec. Që nonën të vangare e kom çu me gju papuqe, qka s'ni njeri. Që dhe ra di, shefi. Jo më knoj vetën e Gane, gane, çka na bane Ku na gjete ti behane Gane, gane, ganimete O zot i madh o çka na bane Ma e mira çiko në këtë mahale Me tjetër djalë po na shkon O, ganimet moj krenaria jon Gane, gane, çka na bane Gane, gane, çka na bane Ganimete O shef! Shef! O shef! Qa ki bre që pe hap gojën, qa ki, nale, nale, nale. Qa dresi ki që po bërtet? Qa ki bre që më thirre, qa më thirre, burrë? Po të më nalë, o shef! Qa që tu, që tu ke lëshu ta? Po, që tu ke shi lënë stacion. Ai lënë stacion, po. qa ki që po bërtet, qa po Me të vetve diçka. Po po më vjen keq. Mos të vje keq vetë, çka po don? Po ngushtona pak, shef. Jo s'gjanëv, sa të mund është s'gjanëv. Shef, Ganja, ka gjasa më ndave, shef, prej atij burrit vet. Cila Gane more? Ganja tezja jote. Që dhe ka forë që po të thëmë, edhe atë ditë kum thonë që të, edhe të thash, edhe apet po të thëmë, edhe nuk të thëmë mo, mos ma përmen Ganën, Ganja u rahatu, martu, vllau jem. Po shef ti, din që unë e kom pas pikë dobt atan. Unë e di që e ke pas, po ajo u martu, u rahatu, s'kom qa me të bo, mos ma përmen mo. A din sa mirë e ki shef këtë? E i rrike mirë, po s'pi rrin, mo tash i rrin atje. Ma ka thy zemrën shef. Gane, gane. Qysh ta ka thy kryt? Të të qëpsh me ta bo. A, nuk dohet ajo një herë? Nuk dohet një herë as dy herë, hiç nuk dohet. Mos ma i metë mëre ti ku s'ka shonca për ty, ka ma në 100.000 femna, në ke posa femna, po ka përcen, mëre, oj lu. A ka në një me emnin Gane që e një të shef? Po mos e pos, ndërroja bre që unë kam unë, Arife në pos, në gjithja Gane për qeftonën edhe që. Ja, mu që ajo ma pat thy zemrën, shef. Qërë që vetëm, ajo ta ka thy zemrën, unë ta thej kryt, edhe njëherë me ma përmen. U bo, shef, se përmeni më. Mos ma përmen më kurrë. Gane, gane, qana, gane, gane, gane. A i kompletove? Po, shef, katra i bona. Edhe një bre shef, s'më pja gjoja i ka pesa, katra kerri. Katra i ka, katra. Po dhe një në gypeke bojnë dajke, po. Rezervën gypeke ka, që po me nëndi? Ata na s'du të me posa? Ta manë marë janë mësë më lëdhë. Mirë. Kush e bëri farë perkia që dy tre herë për zateti që atje po e kom pos Gafurin nip. Ah, ah, po, po, po. Kush është ai, po, po, po. E kam, e kom pas doj. Që e bre të thona gafë, qysh mundet me, me konë që kjo e kom pas doj. Po dhe shef e kom pas doj. E vaj dhe ke Gafurin e kom pas nip. Po qashtu është, që, qash, qysh të ka thonë qashtu. Ai më ka pas nip, unë e kom pas doj. Nona e ka pas vllatën. Pe din tash. Pa qysh mundesh mëre dojnë, ja, dojnë ja ki doj, ja se ki doj, a burë. Unë nuk kam mëre doja breg, kur dush ti pe hije, ku se kam doj, tash pe veshi, tash e kam doj, ku ke poti ashtu, vlo? Ja, ja, qashtu, shef, unë ma herët e kom pas bash doj, e tash nuk e kam. Po për çka se ki? Po qashtu, shef, para tri vjete, E kom pas doj, e pi tri, që tri vjetë, mos se kam. Po që... Si doj tash e kam veç. Po pse se ki, o vlo? Po, shef e ka pas një farë fejese aj, e s'e pat thirrë nonën, nona i çoi hunt edhe u idhnu nona me ta. Po idhnu nona, po? Tash, as nona s'e ka vlla, as unë s'e kom daj, as aj s'më ka nip. A pe kupton? Aj, do me thonë, ju s'po folshit me ta? Ja, nuk folëm, ka një herë e kom ta mendoj. Ama kështu s'e kom. Po, që, kur e paske ta mendoj? Po, e kom, kur të kom nëj punë, shef, shumë që kom punë, e kom bash daj se që ma krynë. A që s'ma krynë, a pe qashtu veç si daj e kom. Nga më bre Gafor, se po tham, kom po, turlifar njeri kom punë që të në punëtori. Turlifar shoferi vjen, turlifar kategorije, veç që si, sikur ti dhe familja jote në s'kom po, qysh mund është vëlla me pas, dikan herë daj, herë me të pas aj ty nip, herë, unë veç te ju pe nisit, o. Ja, nuk ka, shef, nuk ka, na jena të veçantë. Jo, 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 të veçantë ishit speciali. Qysh ish aj farë Ferkia? Mirë ish, me do mos teje që i madh, një, duhet. Dallavergjia që është aj. Qysh me po thu? Qysh me po thu për daj dallavergji? Po daj dallavergji, shef, se ti a ke dajt burrat mirë i kia? Jo. E, po qa? Qa, e ti a i ki bash daj krejta? Kush? Ti. Do daj kam për faqe të zezë po kam. Qa është edhe ne? Ata në kom pas këtë një herë shumë, tash një përqindje të vogël i kam e që e kam da. Unë, unë, po që ditë nëse, unë me një daj temin që 8 vjetë s'foli. E, që edhe ti s'e ki daj mo, ata në ki vesh Jo, jo, unë kam daj, po nuk foli me ta. A, nuk foli. Se u dek, se 8 vjetë u dek. A, a në zotin xhenet shef. Amin. Mos e mërzitni. Zoti ju Mos e mërzit as ti shef. Qa me bo, ke qasaj udhe i më shef. Po, po, veç ai u dek motel. Nuk jem tonë qasaj udhe, se unë s'e kam nijet me dek motel. Ka punu aty shef, a? Po, si rojtar punojke. E, punë e ronë, shef. Po, po. Hajt të zak, pro, nijem, vozitje të rahatshme, a? Mos u ngut. U bo. Po, po, haj se dalë mos ta nin. Nijem, nijem na. Po, be se vi mos ta nin, hajt nijem për të mira. Tunga, hajt. O, shef. Mirëmëngjesi Gafor. A je çu? Jo, hala flejtun jam. A muj dole? Dole ka dalë. Ani... Po, zoti me kam fole me sabah në telefon. Me një tezak të Magurës, a shef? A, të këta tezak, këta tezakat e Magurës i ki doshtën fort. Po, o shef. Edhe Teslën po ta prishin që të të tjerë, po. Qa ke tu folë me ta? Bash po më intereson me sabah ku po i gjoni qëto sene, vlla. Po, shef, e, një Passat e ka ky, Po? e, po dojke me shit. Passat. Po, karavan e ka, i bardhë. Amo tha edhe dy muj nuk e shes. Qysh, e ka një Passat me shit edhe dy muj nuk e shes. Po, dhe shef. E pse s'pe shet me herë, masi e paska me shit? Po, Passati i ka 300.000 të kalu me shef, e ky tash që dy muj është tu i gra rikvers për me pru në 200.000. Qysh, tu i gra rikvers me ja hup kilometrazhin a qaj të thonë? Po, dhe shef, 300.000 ka, tash që dy muj tu i gra veç rikvers që m'ja ul kilometrat me ra në 200.000, edhe tani e shet. Që je tu thonë o Gafor, ku i heke mëre kilometrat me shku rikvers, po që je tu folë? Ja, po, shef, ky be boni 80.000 kilometrave që ja ka hek, tu i gra qashtu. Rikvers? Po, rikvers, shef. E i kthehet kilometrazha? Po, tani 200.000 e shet ma let. Ju, Gafor, familjarisht ishit për çudë, kështu me tezoka, me nipa, me doj, me krejt ishit qështu... Po ku i heke mëre kilometrat me shku rikvers, po që je tu folë, a disa i kom granë e kerrit rikvers me kom kishë minus. Ja, shef, ky be boni që ja ka hek kilometra, tash... Vallahi, po rren. Gati, qysh e ka llogarit ky edhe pak, edhe pja, pja bëjke 200.000 tani e shet. Inshallah po ja ban. Mos dën m'ja bleti, mos i interesum. Jo, di ti bën 200.000 si ja blej, fro. Jo, a mund është 150.000 me pru që atëherë ta blej në të Po, do të me llogarit shef edhe sa mi gra që ashtu edhe bjen edhe 100... Ma shumë shërdhajek, ma, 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 ma shumë bën nervoz me sabah. Po, shef. Di që atë telefon që të punoj me qenë, vlla, që sahati 10. Arr, jo shef, unë edhe unë more shef një me ju mësu me, me vozit, kum harru me të kallzu krejt. A di këto që nuk disha me vozit atëhere? Po s'ke dit. Ati ju mësu jashtë. Ku jashtë? Në Gjermëni. Që? Non stop shef kum vozit çdo diell ka 20 minuta. Non stop çdo diell ka 20 minuta ke vozit. Po shef, Malik e një tezak me vozit non stop vozitsha 20 minuta pa ja do hiq. Diellën? Ju mësu, po, diellën e kishëm për shumë. Gafër, po, edhe 700 vjetë me rrnu ti, nuk, nuk mund bën urë vozitje sa u bëjën. Unë, sa kum vozitën e rikverc, ti përpara si ki ata kilometra. Veç rikverc sa kum vozitën. Se edhe ti po don me kësi kilometra, shefa? Po jo e lëp, po më ka ro, vjen me shku rikverc, ah. për kilometra s'më ka shku menja mu, se mm. nuk kemi magure se nëse ata të zokat e tu. Jo, thash, mos po don ti m'ja kthy, shef. O ti djalë, lemëra telefon që të punojmë në sena, je të marrë vesh ti? Jo, shef, se kesh të lexu e pash edhe një shpallje të punës. Që shpallje të punës? Po, shef, një farë shpallje të punës kesh të e këshyrë, ke interesante, dashta me apliku edhe one. Ku më me apliku çfarë shpallje të punës e të folë? Po, shef, po ishin tri kushte e unë e veç një pe plotësojsha. Çfarë kushte është bre që e të thonë? Aty o shef në shpallje, thëshin, thike do të mi plotësu tri kushte për mu punësu, qatë punë. Ama unë e veç një. Çfarë kushte është vlla që e të thonë? A, be shef, tri kushte shkon e para, i shkonën më konën e bukur dhe bjendin. Po? Kushti dytë i shkonën, qa ke kushti dytë me pas përvoj pune si kamariere, po? edhe kushti tretë ke anglishtja nuk është e nevojshme me ditë. E cilin kusht pe plotësojshe ti Gafër këtë? Që tretin o shef, unë anglishtën s'ta di, a. Qa po kesh more shef? Qa po kesh more shef? E, e, pse more bon ba nervoz? Qa po dynë ty me këshyrë për venet punës, kur jem punë, o vlla, a jem punë që to, a? Qa po dynë tjetri veni punës? O shef, po masi ta kry punën, këto shkoj atje natën punoj. E, prit e Gafër me dy venat punës. Po, ti jashtë ka tre venat punës punojsha. Jashtë atje? Po, shef. Nuk o jashtë, këtu këtu në Kosovë, jenë mujsh me mojtë që ta boll është. Po thu shefa? Po normal, çu, çu, shtin e telefonin në xhep më shumë, bo nervoz ma shumë. Çu, qëre llugë e ke ma ne, çu. Ka pja nisë, më shumë. Qiknej pja nisë. Hajde. Shefi me shumë shtin me pa lupës, s'kam vaktë në mërë. Ku, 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 që, që e të bo, që e të bo, i lu? Shef, kjo... Kom po dhe në Gjermani, o shef, këto janë ato plaka që qenë shpesh, se po më vjen era në setëll. Cilat plaka more që qenë shpesh, që e të fol? Aty në Gjermani që qenë qështu psst, psst, për në setëll, kjo shef. O, i more budalla, po do mu kalla, s'ka? Se shef, a kallet kjo? Po qysh nuk kallet, more, ku, ku kështë që që s'ke, se pidonën e s'ke po cigare dhe jezën? Se more shef? Po kallet, more, këta ti a je budall, more, qëre? O, shef, çka je të bo, more, këtë më kallë, shef. Mo, mo, mo. A peshe që kallet, o, o, kali. Mo, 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 mo. A po do me provu? Jo, mo, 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 shef, mo, jo, ranje, mo, ik që... Na, na, jo, na të jo, provoj, jo, na. Ik, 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 shef. Jo, mo, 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 shef, je, mo, se më kall, mo. Jo, mo, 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 me të kall, krejt me të kall. Ik, more. Ku bre ça po harziten këtu? A, a shpesh po qeta? Po, o, shef. Gëzuh të të vrafë, jo, na. Çelja! Wow! Po, shef! Fal Gafur! Shef, hajde, hajde! Qa po do bre? Poja, poja, shef! Shef! O, shef! Fol bre Gafur, fol! A ke pa çfarë maqine paska Mercedesi? E kum po edhe? A e din që me pasën këta te shpia çka bëj, shef? Çka bën? Pi qëti maqine, shef, unë i ndreqi tre Golf tresha. Pi maqines Mercedes ta? Po, shef, se ku ka shumë e madhe, tre Golf tresha i kisha ndreq me qitë maqinë. Shile bre këta në ere këqyrën bashkë, shile bre hajde një më që tjetë të ndroj një, një puqë elektrike se u djeg. Që Mercedes, shef? Po e di mere që jo Mercedes. Qa po ndrën? Një dritë që u shkun. A, ani shef. Ve shumë të madhe, paska shef maqinën motorin, a. 3.0 është e shujtja. A, shef? Bima, bima të antifrizet, një tjetër ajo punon një dritë t'ja ndrroj. Ku o frizi? Jo frizi, pa antifrizi! Çka ha me pru? Bima tjetrën të ndrroj të jekë këto se ke u shkun. E ku o? Të antifrizi more o ti. Qëtu shef, a? Nuk peshosh. O, që kjo? Qa ajo është? E qa po i bon kësaj shef? Penxhesë kjo dhezë, kjo u shkun, nuk dhezë ma, moje. Kjo u shkun tash, a do të me gjujt këtën? Jo. Se? Po, e rujna nuk ba me gjujt, e nxesëm ditën këtë, se ditën është kështu s'e dhezëm, se është e shkund. Po? E për natën e lojna këto që punon, e dhezëm natën. Ha, valla, këtë me një shefa. Ku po të kujtohen shef gjithë këto sene? Shumë po menon ti që e boj kryt pa lidhje unë, a çka? A menon shef edhe natën ti a veç ditën? Jo natën flej unë. Ani. Pa kapoç a? Lohna me kapoçën. Ha, qërë. Super. Mos harroni nëse se po harroj unë me cek nëse rastësisht Ju pëlqen naj epizod e jo, nja mos harroni me bo kësi. Që që thojmë bre Gafur? Kujna? A di që duhet me bo në fund aty poshtë me prek bre? A, aboniren. Jo bre aboniren, nuk, nuk e kam thonë aboniren, diqysh ndryshe u konë si, si me sup. Sup gjeli. Qëre sup gjeli? Po çfarë sup është, ka dhe sup lope. O Ladik, ato në fund që duhet me bo në YouTube aty, në kanal. Ah, subscribe. Sub, subscribe. Shkrun aty, nëse rastisht ju pëlqen naj budallaki e jonja, naj epizodi joni, muni me bo subscribe në fund aty. Subscribe, a? Po, jena unë e Hysi edhe Gafuri kë punëtori jena. Qa? Dy. A, po, na dy jena. Bëni subscribe aty mos harroni, sa ma shumë që të bëni, ma mirë qëtu poshtë është dikon, dhe po më stërpi. Qiknej bjen subscribe, si, si qështu, qysh jena tash në në video aty, është, sa dres si je tu bo bre? Jam tu e vadit. Subscribe është që pjesën qiknej ku se ka vadit Gafuri hala, qëtë, që të terën që është, qëtë, e prek një qkluk, pa para është me bo, a ju një me që e keni në Gjermani, se pa rrejnë me cek, ju, juve ju shkruan aboniren, se ju keni telefona gjermanisht. E në tjera gjusë, po di vëllaj suedisht, danisht, finlandisht, ato e, e dini jo që shkruan. O, shef, hajde, hajna buk! A u boa? Po. Se.